çështja për cilën un kam dalë tu është e një rëndësie të veçantë. Nuk është çështje procedurash. Është çështje nivelit kushtetues. Dhe askush nuk mund të fshihet as sot, as nesër, dhe as në të ardhmen mbas procedurave. Për shkelje të vetëdijshme dhe të qëllimshme të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, të cilat cënojnë një interes të përbashkët të gjithë qytetarëve të Republikës, për dhe të gjithë shqiptarëve kudo në botë, që ka të bëjë me një interes kombëtar edhe kulturor, sa i takon asaj se ku do të jetë presidenti, presidenti është gjithmonë në krye të detyrës të në mbrojtje të kushtetutës, të interesit kombëtar, të interesit publik, dhe do të jetë gjithmonë në krye të detyrës. Sa i takon do i Karagjozi që kërkon të bëj prova force me presidentin apo nuk e di me këtë tjetër, duhet ta kenë qartë që presidenti sillet me përgjegjësi maksimale, mban shënim çdo gjë, i ka bërë paralajmërimet të përsëritura, presidenti do të bëjë detyrën e tij, parën në provokime banale,